Falinderit Haki Gola i për respektin i e luqë këpasha nonën, bosje. Tashi, ftojmë musafirin tonë, të cilin e kemi sonë dhe special në Folship Show, për të biseduar rreth e karrierës ti, për të ardhmen e karrierës ti, sepse ndeshja që do ketë me datën 5 maj, mos të harrojmë, shqiptarët e Danimarkës, që kemi shumë komente dhe shikus në Danimarkë, juftoj edhe nga Zvicra, pse mos shkojmë ta suportojmë, edhe nga Gjermania, ku ka shqiptarë, ta mbushim sallën kuqezi, ta mbushim sallën kuqezi, sepse do jetë një ndeshje e vështirë e kampionit tonë Sefer Seferi, vëllezit Seferi, Nuri Seferi në përshëndesim, sepse janë vëllezit Seferi që na kanë bërë krenar, na kanë dhuruar emocione gjithmonë dhe na kanë tërqesh trupin. Kjo është që meritojnë respekt e familja Seferi, vëllezit Seferi. Sefer Seferi ka realizuar 29 ndeshje në karrierën e tij, vetëm 3 humbje në 29 ndeshje, pra 26 fitore. E ftojmë me Big Up, me Duart Rokitje, Sefer Seferi! Sefer, mirë se erdhe në Folship Show. Mirë se u gjeta. Kënaqësi që të kemi në studio për herë të dytë. Edhe sot do të realizojmë një intervistë bashku për diskutuar rreth kësaj ndeshje që kemi edhe flyerin këtu në monitor mbrapa. Pra, Seferi dhe si lexohet kjo mbiemri i bosit Sefer? Nëse zgaboj, kjo është Lundqvist, ka dhe një emër dytë, ka dhe Larsen. Lundqvist është emri i artit apo si i këti? Jo, besoj emri i vërtet është. Emri i vërtet? Emër suedes. A, kjo është suedes si nacionalitet? Prejardë dhe suedes, po. Pra, nuk kjo shumë informacione për ta? Nuk kam po e ditë që është suedes. Si shkon kjo? Jam shumë kërështar të ashtë me ditë, Sefer, do flasim pak për këte edhe... Tani, kjo ndeshje është bërë prej menajmentit tëndë dhe menajmentit të Lundqvistit. Pa. Mos ja thejme gabim e emrin, pas ka shumë germat nga trukush me vla. Ma mirë Sefer aty edhe u kry puna. I bështirë. Menajmenti i bën këto kombinime, këto kërkesat të ndeshjeve. E ka bërë menajmenti jot apo menajmenti ati? Në fakt, dy palet. Me gjithë se bëtë fjalë për një titull shumë të math, është titull IBF International. IBF International? Po, është do të ndër 4 federatët me mëdhej të botës. Dhe këshu që marveshjet kanë shkuar mirë si pas dy paleve dhe jemi ratë d'akord që kjo ndeshje të mbahet me 5 maj në Danimarkë, kështu që rrethanat kënaqësia ime do të kishte qenë normal në troje shqiptare të kishte ndodhur kjo ndeshje, po si zakonisht të ne janë shumë vështirë mbështetjet, financimet, këto sponsorët dhe kështu që ram d'akord për të boksuane. Unë jam i gatshëm edhe atje shkojmë, s'është problem. Pra, në vendin e ti, po kjo është tamam me shku me rafa aty të vendin vetë, me thonë hej, në të rafi dhe këtu, he? Sefer, je intensivisht duke punuar, je në servitje? Pa, maksimum, jam duke dhe në maksimumin, kështu që koha kalon shumë shpejt, mendoj ditët kalon shumë shpejt, dhe në shumicën e rasve, unë nga provoja ime jam mësuar që nëse njeri me ndonë, nesër do të bëjmë më shumë stërvitje. Më basë nesër më shumë stërvitje, kështu që koha ik atë shpejt dhe vjen data e ndeshës, kështu që unë duhet shkeltje si zakonisht spaku të duke mirë të ndjej vetën sigurt dhe pasaj shpresoj dhe unë besoj Zotin dhe besoj se kësaj rrave do t'ja dalë. Je një boksier guzimtar, Sefer, edhe shpresojmë që do t'ja dalësh dhe dash Zoti ja del, do t'a kesh supportin ton maksimum, do t'pysim për supportin, a ndikon supporti në një ndeshje, Sefer, sepse realisht kur futesh brenda telave të ringut. Ringut, po. Kur futesh në ring, pra. A shikon, a dëgjon, a shikon dhe a dëgjon, apo je i koncentruar vetëm të kundërshtari, se janë emocione, apo jo? Po, si zakonisht, ka shumë emocione, po në fillim ai momenti kur futën njerëzit në salë dhe ai momenti kur futesh ti vetë në ring, si sportist, ka shumë emocione, janë emocionet pa përshkruar ato, po... Në moment që je duke boksuar dhe dëgjohen aty, godit e jepi, mytë, Seferi,
ai një gjën dhe ati abin ato pak motivim, apo mund të ndikojnë edhe ndoshta në anën e kundër? Shikoni, këto ndikojnë sidomos në fillim të karrierës. Njeri dëgjon shumë zhurmat ndryshme dhe bëhet emocion, emocional. Kështu që me kalimin e kohës, provoja e bën veten dhe unë tani ndëgjoj vetëm treneri që a fletë. Vetë treneri që a fletë? Pa, vetëm majtë që a fletë, shikuesit flasin që a dosë. Pra, do më thonë, lidhja jo të direkt me trenerin? Pa. Në qovë se thotë diçka gjuje prej poshtë ose prej lërti, e fikson atë dhe mundosh? Pa. Mundosh me i kapë të gjona. Shumë interesant është e një qovë. Sa kohë për para e keni servitis? Po, të shi të thonë të drejten, tetë javë jam stërvitje, pa. Intensive. Intensive, kujdesesh në stërvitje, kujdesesh nga ushqimi, i ketë gjitha të kontroluara. Po, është shumë një procedurë shumë e vështirë, është kur ke një ndeshje, sidomos këto ndeshje të kategorijat e rëndë, të cilet mund dëmtojsh edhe shëndetin, rrezikon dhe jetën, kështu që duhet merren këto sende shumë serioze, dhe unë jam një tip serios, kupton, në jetën e përditshme dhe ushqehem mirë, flej mjaft, i bëj stërvitje serioze, kështu që gjithçka çka bëj për këtë ndeshje e marr me shumë seriozitet, se un jam edhe njëri familjar, kupton, dhe kam familje, kështu që nuk dua të rrezikoj shëndetin për një ndeshje apo për famë. Absolutisht. Këtë unë e bëj me gjithë shpirt dhe zemër, po jo të them të drejtë, jo për lek. Bravo. Kështu që mbi gjithë është shëndeti, familja dhe ca sende tjera, kështu që unë do të tap maksimumin dhe shpresoj me stërvitjet intenzive cilët jam duke e bërë për momentin dhe mendimin e Allahut, besoj që do t'ja dal. Bravo, bukur shumë. Si boksier, a je interesuar për të futur në nuk e njif kjo shumë kundërshtarin tonë? Në fakt e njoh kundërshtarin, kundërshtari është një bokser shumë i mirë. Pra, kush është ndeshjet më pa teknikën e tij më pa, ai e ke studiuar mirë? Po, kam studiuar mirë. Ky bokser është vjen nga boksi amator. Ëh. Dhe si zakonisht këto boksierë të cilët kështu vesh llapush koka kështu po thonë. Po. Duken këta janë të rrezikshëm këta. Po, po. Ë? Përveç saj është edhe i madh 2 metra, kupton? 2 metra. Po, po. Është më gjatë se sa ty. Është më gjatë se un, edhe më i rond se un duhet të ken afron 110 kg, kështu që ka qenë edhe si boksier amator shumë i suksesshëm, ka boksuar edhe me shumë boksier anglez, cilë janë tani në boksin profesionalist ndër boksierët më të mirë, 5 më të mirë të botës, Joe Joyce, dhe me ato ka boksuar në dhe ka humbur po të thuash mund të kishte fituar ndeshje. Kështu që unë mendoj se edhe menaxhmenti i këtij bokserit shohën këtë bokser si një bokser me shumë potencial për të sfiduar bokserët aktual, kampionet aktual, siç është Usyk apo Tyson Fury. Dhe unë normal me këtë marrveshje të cilën kemi bë, unë besoj që do t'ja vështirësoj karrierën këtij bokseri. Do t'ja vështirësosh karrierën këtij boksit, pra. Në qoftë se ti fiton, sepse është një ndeshje shumë e rëndësishme. Po. Në qoftë se ti fiton, këti i mbyllë karriera apo nuk e ka drejtën me boksu me Tysonin apo me kaka Tysonin tashi? Tysonin me kaka? Janë marrveshje ato, s'dihet akoma do të nënshkruan ato kontratë apo jo me ato boksierin ukrainës Usyk. Me Usyk. Po. Okej. Okay. Tani Usyk me Tysonin. Në qoftë se ato një duan të realizojnë diçka, mirë po për momentin akoma nuk është realizuar fare. Po nëse realizohen ata, tani edhe njëri nga ata fiton. Fituesi i kësaj ndeshje grushtohet me atë, apo jo? Të them të drejtën, kjo është edhe ideja e menaxhmentit këtij boksierit, ku bëhet fjalë për titullin IBF International. Kjo do të thotë që automatikisht fituesi i kësaj ndeshje do gjen ndër boksierët 5 të botës. 5 ndër radhitjet 5 të botës dhe si zakonisht këto boksierët zgjedhin normal boksierët në ranglistën ato federate ku ato boksojnë dhe ka do të thotë edhe marrveshje të cilat janë kështu background, të cilat njerëzit nuk i dinë, do të thotë aty ka dhe një marrveshje e cila është edhe shpresa, do të thotë prandaj kanë pranuar unë këtë ndeshje.
Se në rast një fitore do të ishte sigurisht jo e pamundur të kisha boksuar edhe një herë me Tyson Fury. Nuk është e pamundur, pra. Nuk është e pamundur. Diçka që mundet mu realizuar nëse fiton ti këtu me këtë. Jo, në fakt këto janë edhe marrëveshjet, cilat janë marrëveshjet që janë bërë do të deri tani, po. A ke dëshirë të përballesh edhe me Tyson? Shikoni, në jetë njeriu gjithmonë mendon diçka, ndërron diçka. Okej. Shumë ëndrat mia janë bërë gjithmonë realitet, kështu që unë nuk habitem do të thot me gjëra dreja, kështu që kur nuk tham kur, dhe pse jo, mund të bëhet. Bukur. Ti ke nisë në ndeshje vetëm 3 humbje. Ky e din sa ndeshje ka fituar? Ky ka, i ka gjitha fitore, nuk ka humbur asnjë ndeshje. I ka të gjitha fitore. Pa. I ka të gjitha fitore, prandaj dhe ato e shohin këtë bokser me shumë potencial për të ju veshqisuar edhe rrugët bokserve kampionat, cilat janë për momentin. Kështu që kjo sfidë për këtë bokser do të jetë, prandaj më kanë zgjedhur edhe mua si bokser me shumë përvojë për t'ja veshqisuar këtij bokseri apo për ta testuar se ka potencial për të bërë kampion bota apo jo. Pra në qovë se e kalon edhe këtë sfit ky? Po, nëse do të të fiton nga unë, do të të atër do të ketë shumë gjera gjase që mund të bëhet edhe kampion botë. E, që shme po me hyrë në ringë mja mojtë duarën të desi ta? Shko, unë jam duke përgati maksimalisht, okay. Për këndeshe edhe e marë shumë serioze, dhe unë e di, kam vetëm diçka parasujve dhe mi fitore. O, Sefer, absolutisht shqiptar ku do qeni, Danimarkës, të bashkojmë, Danimarka ka shumë shqiptar më duke. Shumë ka. Ka shumë shqiptar. Ka dhe në Suedi shumë shqiptar. Edhe në Suedi ka shumë. Ali, gjithë, të bashkojmë tek kjo adresë që e keni këtu në flyer, për ndryshe në qovë se të adini, doni të adini më sakt, sepse ndoshta nuk e shikoni prej kamerës aty edhe gjithka, mjafton të futini në Instagramin e Sefer Seferi, e keni me blu. Aty, oficial do më thonë, edhe e merrni flyerin aty edhe adresen edhe bashkohemi të gjithë për ta suportuar kampionin tonë dhe dash zoti realizon fitoren dhe dash zoti me Tajsonin dhe ndeshje do ishte gigante edhe me rraf këtë rallë Tajsonin, pa tjetër. Sefer, ju, kur thëm ju, flas për ty dhe për Nuriun, pra dy vëllezër të suksesshëm në këtë sport, në këtë fush. Pse të dy? Cili ja ka nisi pare për ju dyve? Por në ti fakt, apo Nuriu? Ne... Cili në më i madhë këshu me mosh? E, Nuriu më i madhë, është pa. Pa. Okay. Në fakt, si të vegjër, kemi qenë, si të them këshu, si tipa luftarak. Po. Gjithmonë kemi pasu sfida, femije, shkupton? Mm-hmm. Dhe jemi marrë me mundje. Me mundje, kështu që me kalimin e kohës kemi ndryshuar, do thotë edhe drejtimin e sporteve. Kështu që jemi marrë gjithmonë me kështu sportet luftarake. Prej dvegjel? Dvegjel, po. Okej. Nurimi pari, besoj. Pa. E pasajt ka... Tani, Nuriu vjen Danimarkë, besoj në të ndeshje. Pa. E ke në staff Nuriu. Pa. Me të thonë Nuriu diçka. Edhe trajneri diçka. Cilin kishe një gju? Gjatë ringut, gjatë boksimit, tash, Nuriu thot diçka, bjeri majtas, trajneri thot bjeri djathas. Cilin kishe një gju në ato momente? Shikoni, ne boksin... Apo kishe bëj kombinimi, kishe ra edhe majtas edhe djathas? Edhe dyja, po. Mos një me fatë rasionit. Si zakonisht në këtë, do të thot, në këto ndeshe të me dha, cilë gjanë, ka vetëm një trajner dhe vetëm ai flet. Që mos ketë shumë nga tresa, kupton, në ndeshje, se si zakonisht në fillim të karrierës ke aty shumë njerëz cilët flasin dhe apen komente, se qa mund të bëjë njeri ma mirë, kështu që ke vetëm një trener dhe treneri e ka për detyrë të tapë këshilla në ndeshje, të thotë ai cili është trener atë mbrami, ai do tapë këshilla, kupton, nuk ka dy veta apo tre cilët apen aty komente. Tani ti ke edhe print, pra ke fëmi, janë të mëdhej? Po. E kuptojnë këtë sport? E kuptojnë, po. Kam një gocë të vogël 7 vjeçare dhe kam dy më të mëdhej. Ke marrë ndonjëherë mesazhe prej fëmijëve,
Babi mos shko ose shko apo të mbështesin apo ju vjen keq apo thojnë diçka të tillë. Keni gjë më na tregu interesante në raport me fëmijët? Në fakt fëmijët janë shumë kryelar kur prindri tyre ngjiten në ring apo kështu, por nga ana tjetër përgjithësia e mbaj gjithunë dhe është një përgjithësi shumë e madhe kur e di ti se ke do të thotë fëmijë të cilët rriten, ke familjen dhe ti je shtyllë e shtëpisë dhe hyn në ring ku mund të ndodhë shumë çka, kupton? Dhe nga ana tjetër do të thotë është e lakmueshme, e gëzueshme ky, mirë po është edhe rrezik, do të thotë, ka përgjithësi shumë, ka shumë. Është edhe rrezik, absolutisht. Fillo, keni pyetje? Po, pyetja ke te vllau që the për ushtrime, atë ka ndodhur ndaj vllau yt me të thonë ne kibo që to nuk u duft, isha kon ventonin e kisha bërë çështu e ju ashtu. Po, si zakonisht këto janë këshilla të mira, kupton? Dhe kur je ti sportist i mirë, duhet të mësohesh edhe të pranosh kritika. Nuk është sporti vetëm se un jam më i miri, po un i pranoj si zakonisht gjithmonë edhe nga shoqëria dhe nga tafërt mi të mi në stërvitje. Unë i pranoj kritika, shpesh herë unë i vetë i pyes, thamë, me kritikoni diçka nëse bëj gabime në serviti. Kjo është shkolla më e mirë. Për mes kritikave dhe rritësh. Pa. Unë jam rritur për mes kritikave. Me kritika, po. Edhe unë i dua shumë kritikat. Edhe unë i dua më tepër kritikat. Njerëzit cilët me kritikojnë, njerëzit cilët me shajnë, ato i dua më shumë ti unë. Deri mami thot deri ki kritika i ki pun të mirë. Kur ti kritika je dje që i keq. Po, kritika unë i pranoj dhe i du shumë. E prej kujt merr kritika më shumë, a pi trajnerit apo pi vllaut? Po në fakt kritika duhet pranohen si zakonisht dhe duhet këshillohen. Pranohen, duhet këshillohen dhe duhet të jepë një mendim në fund. Së dia ta kam bëu ty një pyetje apo në riut. Me qenë se jeni të dy vëllezërit, e keni të njëjtin trajner të dy apo i keni dy të ndryshëm? Sa herë i kemi të njëjtin, sa herë ndryshon edhe trajneri, për shkakun shembull vitit apo ndeshja varet ku si ku gjendet, edhe ka ndryshime trajneri. Desha me bëj pyetje, po më duket e kam bëu edhe herë se di. Një ndeshje për çif mes Njuriu dhe Seferit. I cili fiton, po fitohet. Kishte shumë interesant. A keni menduar ndonjëherë që të bëu hajkë ora, të bësh shaka në përshtëpi? Them, kjo, unë e di që nuk do të ndodhë kjo, po... Po nëse ndodhë, do ishte diçka që futet në librin Guinness, do më thamë, sepse dy vlezër të ndeshëm në njërë tjetin, sepse nuk janë dy... Nuk dhe se që ka dy boksier profesioniste, dy vlezër, a ka tjerë që janë brenda një familjes, besoj? Ka. Ka dhe tjerë, e? Ka dhe tjerë, po. Okej, apo s'ka ndodhë në jemë mundesh dy vlezër bashkë? Nuk besoj që ka ndodhë, po... Fakt... Ndoshta edhe ka ndodhur. Jam i njoftuar, po. Jan vllazërit Kliçko më duket. Jo. A po Kliçko po që janë. Bokser po nuk kanë boksuar. Po, no. Nuk janë ndeshëm. Në fakt në stërvitje. Njëri ndeshëm në stërvitje për të përmirësuar gabimet e njëri tjetrit. Kjo është fakt, po. Kështu në ring oficial, kupton? Oficial të dalësh në një ring për të sfiduar njëri tjetrin, unë mendoj se nuk është rregullt. Nuk është rregullt. Apo do kishte bër bomba, do kishte ndodhur një gjë e tillë. Dy vëllezërit Njuriu edhe Seferi me mbështetje, me suport, me tifoza, me mbush ringu, kush po fiton me vëllezërve. Ma merr mendja njëri e kishin lënë barazim. E kishin barazim është sidomos familje më e mirë. E kishin lënë barazim patjetër, barazim. Barazim është. Po si e shikon tani këtë karrierë tënde në Sefer, sa do zgjas? Edhe sa ke ndërmend dhe dëshirë, jo vetëm ndërmend, edhe dëshirë për ta zgjatur edhe sa ndeshje ke dëshirë të realizosh. Të them të drejtën, shpesh herë kujtohem dhe mendohem, them tani jap fund. Në atë moment kur duhet të jap fund karrierës, vjen një ndeshje ku mi hap shumë dyer, kupton? Dhe unë gjithmonë e di në familja ime, shoqëria ime, trenerat e mi, gjithë ato cilët me duan me mbështesë, ato të gjithë e din se unë se Seferi kur s'kam boksuar për lek. Okej. Okay. Dhe i madhi Zot ndoshta më ka pa që jam njëri i drejt dhe mi ka mundësuar shumë sende dhe gjëra. Që ta bësh të sport për dëshirë dhe për qefë. Dhe të them të drejtën, kjo është një ndeshje shumë interesante, prandaj edhe kam pranuar. Do të thotë kanë ndeshje dhe shpresoj që
t'ja dal mirë dhe palendime normalisht, palendime që dhe nga i moment do të vendosi si do të vazhdoj karrierën. Do të thënë, pas kësaj ndeshje do të vendosi, do të vazhdoj apo jo. Do të, pas kësaj? Pas kësaj. Do të vendosesh, a vazhdojnë apo jo? Pa, ndoshta jap edhe fund. Kur thua jap fund, jep dërheqje prej boksit, nuk... Do të thotë, nuk do ngjitem më në ring unë vetë, kështu që... Por nuk rridot pa boksu, për jo, jo, pas tërvitje? Jo, unë kam edhe palestra, kam vetë palestra, kështu që jam çdo ditë në stërvitje. Si po shkon tek fitnessi që keni? Mirë, mirë, mirë? Kalon, mirë, mirë. Pra, ka thon, shumë interes. E keni, por vinë edhe të tjera të imajnë? Vinë të tjerë plot, po. A keni... trajnoni diko ju si boksier, diko kështu? Të thom të drejten, për momentin kam dy bokser cilët janë shumë talentuar, cilët edhe ato ndjekin rrugët e mia. A ta merr mendja ty në të ardhmen që ti jesh trajner i diku për të, a? Këtë do ta vazhdosh më pas. Vetëm kam filluar, kam edhe një promocion. Edhe i kam dy bokse shumë të mirë, njëri është shqiptar nga Kosova, njëri është çek nga Çekia. Po të dy profesionist dhe besoj nga i moment kur do t'jap fund karrierës, do t'im beshtes ato boksier maksimalisht, do t'im, se me gjithë se i kam unë shumë rrugë të hapura internacional, do t'im beshtes ato dy qunat, se janë shumë, shumë të mirë dhe kanë dëshirë, kanë dëshirë, kanë vullnet, vinë e stërvitje, janë seriosë. Me një gjithë se ne kemi shumë sportist, po ato dy janë daluar, kështu që janë serios dhe do t'im beshtes maksimum. Bravo, bukur, dhe më thonë janë akoma patyruar. Në fillim, në fillim. Në fillimit e po, karierës. Po, kanë kan bërë ndeshje, po... Amatore. Amatore, po edhe profi kanë bërë, ca njeri nga Çekia i ka mbi 10 ndeshje, dhe është shumë bukseri mirë, dhe kjo shqiptari është shumë bukseri mirë. Janë serios, familjarë... Mi thuj emrat e këtyre, e disa boksierëve, apo... Po, disa boksierëve shqiptarë që ti mendon që janë të suksesshëm, janë të mirë dhe janë duke jetur mirë. I shikon, i ndjek cili është tashin në hapat e duhur dhe po ecë mirë, ka arritur mirë? Ka plot, ka plot. Ka plot shqiptarë? Ka plot, po të thamë drejten, unë nuk mirëm shumë me rrjetet sociale, nuk i ndjek shumë... Nuk i ndjek shumë... Të thamë drejten edhe njerës cilët nuk me interesojnë si ndjek shumë. Okay. Bukur. Nuk më lidhin fakt me jetën tim apo karrierën. Sefer, sezonën që vjen, ne do kemi një late night show këtu, do bëjmë një studio tjetër komplet, edhe do jesh përsëri i ftuar për detaje më të hollësishme, për një intervistë pak më ekskluzive, për disa gjëra më private që do t'i kemi. Mirë, por sot ka qenë arsyeja e kësaj ndeshje për qenë në Fallship Show, dhe për ta bërë një bashkim shqiptarëve që të jemi në suport dhe në mbështetje të Seferit, sepse këtu, shikoni tani, këtu është një ndeshje që vendoset karriera më duke të Seferit. Pra, nëse fiton, do t'i ketë një 2-3 ndeshje apo 4 të tjera. Nëse humbet, gjitha mundësit dhe gjasat janë me dhonë fund këti sporti, luftarak, dhe ne po duam që të nadhuroj përsëri emocione Seferi, pra ne po bëj kërkesë që t'jemi të bashkuar në mbështetje Seferi, që t'fitoj dhe të pak të në t'i realizojë një 3-4 ndeshje, se heret është me lonë Seferi, është akoma në formë dhe i fuqishëm. Ne kemi një lojë, Sefer, kemi një lojë, filo loja quhet, dhe është një me sekonda, pra dhe më thonë, do të bëhet një pytje, dhe, apo, po, një pytje do të bëhet, dhe ti do kesh 3 përgjigje për atë pytje, pa. Për 5 sekonda. Pra, dhe bëhet një pytje, edhe do kesh 3 përgjigje për atë pytje, shpet e shpet për 5 sekonda, edhe ja ku ke këtë për ta prej kur në qohë të ashtu, fillori ta vazhdo prej atuit, s'ka problem. Po? Pytja parë, 3 gjëra që jenë ma të rëndësishëm në boks. Taktik, teknik, kondicion. Pra ke cingon, voilà. Bravo. Më sara dush me prej cingon gjdo herë. Taktik, teknik, kondicion. Bravo. 3 këshilla që a kishe je për i nisë për mi motivu me umirë me sport. Shëndeti, disciplina, motivim. Ok. Më bukur. 3 traumat e tua të preferuar. Majta gjastas. Kroshit. Majtas kroshit. Okay. 3 pjesë të trupit tënë të preferuar. Biceps, triceps, six pack. Tri karakteristika që duhet mi pos një bokser.
Disciplina, karakteri, kondicioni. Okej. Okay. Tri gjërat e para që i bën në mëngjes kur gjohesh. Laj syt, kafën e zezë, dhe ushtimi. Tre vende ku ki qef me ushtru? Natyr. Natyr, palestër dhe not. Okej. Okay. Tri puna që i kishe bën mos ishe mirë me boks. Kisha bërë gjithë shka vetëm drejt. Vetëm shka? Të jetë punë hajrit, okay. Punë pastër. Tri gjëra që një sportist duhet mi pas në frigorifer. Oranje zhy, ujë. Mishi pules? Mishi pules pa tjetër po. Edhe peshku? Edhe peshku, ha, okay. Laks. Tri persona shumë të famshëm që i ki njoftu gjatë karierës. Persona shumë, shumë persona, Tyson Fury, Don King, shumë njerëz. Tri personat e fundit presidenta, që ju... mikryeministat, shumë njerëz. Okay. Tri personat e fundit që ju ki dërgu DM në Instagram. Tani s'me kujtohat. Okay. S'me kujtohat. Tre paragjykime të këqija që i ka publiku për një bokser. Këtu s'kisha në një përgjigjes. S'o problem. Edhe pyetja e fundit, tri sene që të pëlqejnë të prindët e tu. Karakteri, sjellja dhe udhëtimi. Okej. Okay. Sefer, sa tashi, sa shëtit, sa del vikendeve, sa merresh me familjen, sa merresh me sportin, me boksin, dhe sa merresh me jetën e qefit, pra që është jeta e natës, jeta e ditës, shoqëria, këto trija, shoqëria futet jeta e natës dhe ditës, familja, fëmijët e nusja, edhe boksi. Cila është ma... Për momentin jam shumë i fokusuar për këndeshje, do thot në mbrëmje po të thuaj se nuk dal fare. S'me intereson, do thot për momentin ndeshja, familja, me fëmijët, kaloj kohën, gjatë ditës jam edhe me angazhime të biznesit, stërvitjet, mbrëmje. Kështu që me këto sende mirëm. Me këto? Me këto njerëzët, gjerët familjarët. Shumë jetën e natës e ke lonë, se fërë, nuk delë më? Të thëmë detën, unë kam qenë 20 vite aktiv në jetën e natës. Që të thotë, në qenë sekuritas apo që parë? Kam qenë edhe sekuritas, kam qenë edhe si akcioneri një diskoteke, kështu që me kalimin e kohës... Të shmërzitur? I kam vënë gjithë shka fund, të thotë, nuk është ajo rrugë e cila... është afëgjate. Ajo është një kohë periudhe shkurtë, kupton? Dhe do të thotë jam larguar fare të thënë nga këto. Në qoftë se do rikthej edhe një herë nga fillimi i jetën, çfarë do ndryshoje apo çfarë do përmirësoje apo s'do bëj asnjë ndryshim? Asnjë ndryshim. Kështu do shkoje. Kështu do shkoja se nëse njëri mendon se po tari kisha kthyer jetën time prapë do të kisha bërë ca gjëra ndryshe, është vetëm gabim. Njëri duhet jetë i kënaqur me atë cilën e ka kaluar, dhe thonë një periudhë jetë deri më tani, dhe nuk duhet shikuar mbrapa. Ne duhet shikuar para dhe ç'a mund të bëjmë më mirë. Dhe përmirësojm gabimet të cilët i kemi bërë në jetën tonë. Kështu unë mendoj ashtu, dhe është mendimi im. Unë çdo ditë i përmirësoj gabimet e ditës së kaluar. Dhe ndoshta kjo është edhe suksesi im. Si një sportist familjar, do të thotë nuk jam një sportist i cili jeton për rrjetet sociale, unë jetoj jetën time shumë të lumtur dhe njerëzit cilët më njohin, më duan si njëri serios, si sportist serios, jo se kam shumë like apo komente. Bukur, se verë desha me ta bëj një pyetje, si pas natyres të këti show, pak e provokuse dhe vështirë, pas dhja me ta bo, apo jo?
Un jam gati këtu. A bëj? Atëherë, është me të vendosë në një pozitë të vështirë. Ti e shumë i fuqishëm. Janë dy femra që kanë nevoj për ndimin tënd. Pyetje e vështirë këtu. Edhe komike pak. Ato dy femra janë nona jote dhe nusja jote. Ato kanë nevoj për ndimin tënd. Ti nuk mund t'i ndihmosh të dyja. Ti vetëm njërën mund është ndihmosh. Me qenë si e kash familjar, cilin do zgjidhe për ndihmuar? Me qenë se ishe gati. Shikoni, caktimi Zotit e ke ku lind një njeri. Dhe falemderimi të kon Allahu Gjeleshanehu dhe në nëstimi cilën ka lind, kurse gruja e ka rëndësinë e vetë. Gruja ka një pesh tjetër, se si nëna, kështu që jeta vazhdon me të dashurën, me gruan. Në fakt, nuk, kjo është vetët shumë delikato, shumë e vështirë kjo pyetje. Mirë po, realiteti është se ne dim gjithë se gruja të tjetër ngrohtësi, kupton? Kurse ngrohtësin të cilën ta jep nona është diçka e pasanvencueshme. Dhe nëse këto rrugë apo këtë drejtim e ketë balansuar, kupton? Është vështirë, mirë po, unë jam njëri serios dhe unë e di dhe të të... Pra ne desha me të vendosë në këtë pozitë vështirë, me shenë se i thaj, jam këtu, se isha në dilemë, me ta bo apo jo? Po. Tani, zilë se njëra ka nevoj për ndim, të dyja si ndimo dotë. Nona nuk zavendësohet a gruja po veç. Ja, ta që s'ka nevoj për përgjigje këtu, këtu kemi... Oshë vërtet, mirë po, ca her edhe gruja nuk zavendësohet. Tani, cilën ndimove këtu ti, ta marrë vesh se së disë? Në fakt për mu, dy gruja dhe nëna ka njëtën peshë. Por, si ndimo të dyja do, se fërë është... Dhe mjera, po... E? Oshë vështirë. Oshë vështirë, po njëra ka nevoj tani për ty, cilën? Vështi, shiko, kjo është shumë pyetje shumë vështirë dhe do të jesh shumë preciz në këtë përgjigje, kështu që unë jam edhe njëri publik, nuk dua të bëj gabim, po... S'po të ngushtoj, pra. Po unë e kam mendimin tim, e kam mendimin. Do të thuash? Nuk e them dot, po e kam mendimin. Realisht, me sa po kuptoj unë, e kapa mendimin tënd. Me sa... Në qovë si e qëlloj, në qovë si e qëlloj, do pranosh? Po. Atëherë, si pas asaj analizës time duke të studiuar, duke e kuptuar atë filozofine e përgjigjes tënde, po besoj që nusja. No. Si pas, ja, ja, si pas ta mështë... Ja, ja, une, po për ta përfundoj pasaj vazhdoj e ti. Edhe thej që do ta vërtetosh. A është? Edhe e kapa, a jam i aftëdhon për të kapur disa gjëra. E vërtet. Ti ishën të kundërten. Tani, realisht, ishtë kjo pytje komike dhe një krasim që ishala askuj si ndohë në botë për të bërë. Kjo është një show, në show Leon për të bërë kështë pytje shtila, për të bërë pak ma te për... E vërtet është. Aktrim dhe argëtim për shikusit. Mirë por, si që është nona, pas e vëndësushme, sepse është e shenjtë dhe pas e vëndësushme për askënd, është edhe nëna fëmijëve tu e pas e vëndësushme, sepse kur mendon fëmijën tënd, është nëna fëmijës tënd. Pyetja nuk e... është delikate. Mirë, shkojmë barazim edhe kështu që... Alten, pyetja nuk e precize, se the nëna edhe gruja, nuk the nëse ki fëmijë me një grua, po kuptan? Ja, po, ja, ne ishim të folë për pozicionin e ti momentalisht. A ne, amo, se... Ja, ja, ne po flasim për pozicionin e ti momentalisht. Nuk e precize, ja, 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 ne flasim për pozicionin e se fejt momentalisht. Okay. Ka nusen me fëmijët dhe nëna, në tashi, këtë gjyja është shumë problem me pozgjidhje. Pa, njeri tha, do për pak... Po. Shaka. Njeri tha, halfa qati befa... Se grua tjetër tha do marr tha. Po çati bëj tha fëmijëve tha se s'un blej tha një nën. Kjo është do thot çdo nuse apo çdo nënë ka rëndësinë e vet. Absolutisht. Kështu që për çata thon jetën prej nënë jo prej babe, kështu që.
Një mesazh për miliona cushauri i dashur Sefer Seferi, kampioni joni dashur. Unë falënderoj juve jashtë masë për ftesën cilën ma keni bërë sot. Është kënaqësia ime të jem gjithmonë këtu në studion tuaj, jeni mrekullueshëm, si zakonisht përveç kësaj jeni edhe njerëz serioz. Faleminderit shumë. Dhe unë mendoj se studiot të tilla të cilat janë serioze do të thotë janë shumë afatgjate dhe unë natyrisht u dëshiroj juve çdo të mirë në hapat tuaja të karrierës dhe jetës dhe mbi gjitha shëndet. Faleminderit shumë nga zemra, faleminderit shumë Sefer i dashur për vlerësimin, për respektin dhe të njëjtin respekt kam për ty dhe për Nuriun dhe dar zotit keni shëndet më pari, karrierën e keni padiskutueshme, familjen ta keni. Dhe faleminderit për kohën që ishën Folship Show. Mos levit se po e mbyllim së bashku këtë emision. Mos harroni Vlora Marina për të blerë apartamente premium me pamjen nga deti, të bëheni komshi me fillorinën. Faleminderit shumë sponsorëve të gjithëve, faleminderit stafit dashur, ju dua shumë, faleminderit Sefer, faleminderit shumë Haki për reportazhin. Deri javën tjetër.